Kreu i PD-s Lulzim Basha nga akuzuesit Auland Ballës për ngarkesën e 3.4 milion eurove, është akuzuar nga kreu i grupit parlamentar socialist se ka njohje me vëllain e Alfred Vladit, njërin prej dy personave të shpallur në kërkim. E ndërsa Lulzim Basha la salën e parlamentit, Auland Balla e surprizoi kur nxori një foto ku krye demokrati ka pozuar brënda ambienteve të zyrës në PD, me disa persona ku në të djatë të ti, si pas Auland Ballës që ndron vëllai Alfred Vladit. Ja ku e ke Lulzim, ja ku e ke, ja ku je Lulzim me vllajin e personave në kërkim për drogë, për parat, ja ku e ke, ja ku je Lulzim me vllajin e dy personave me inicialet EV dhe AV të shpallur në kërkim si pritës parave, ja ku e keni në zyrën e Lulzim Bashës, i vllaj me inicialet AV, vllai dy personave që prisin parat në zyrën e Lulzimit. Ta tregojnë dhe ty dhe Toyotën. Por kjo është provë e pa kundërshtueshme. A i shërbeu Lulzim Basha këtyre djemve? Vëllait të mikut Lulzimit në zyrë Lulzimit. A i shërbeu? Sigurisht kjo është çështje që i takon vetë së drejtësisë. E unë këtë provë do t'ja dorëzoj sot, si që bëra dje, drejtësis. Akuzat dhe kundra akuzat mes Lulzim Bashës dhe Auland Ballës nisën të ejnë të në shkuar po në salën e parlamentit, kur krye demokrati Basha deklaroi se Auland Balla ka marrë Toyota Auris, por ju zbulua Toyota, bashkë me 1.5 milion euro të drogës brënda. Ky deklarim i Bashës u konsideruan nga Balla si dekonspirimi operacionit policor i cili nisi të nesërmen pasi Lulzim Basha bëri publik informacionin në parlament. Para ditën e të mërkurës, Auland Balla ju drejtua prokuroris me dy padinda i Lulzim Bashës për dekonspirim të operacionit policor, po ashtu edhe për shpifje.